Ditë të vështira duket se po na vinë dhe ne duhet të kalojmë në një fazë tjetër të programit Radar me një diskutim shqetësues që i ka bo një mas të qytetarëve të Kosovës me mendu edhe për një protest nesër. Rritja e çmimit të rrymës për 15%, siç ka paralajmëruar zyra e rregullatorit të energjisë, do të sjell valë të re shtrejtimesh në treg. Buka, qumshti, vaj, gjithçka mund të kushtoj më shumë në muajt e ardhshëm. Derisa presidenca e Kosovës ka kundërshtuar rritjen e çmimit të energjisë elektrike, duke thënë se është në kundërshtim me kornizën ligjore dhe ignoron situatën ekonomike dhe aspektin e mirëqenies në vend. Ministria e Ekonomisë thotë se rritja e çmimit të rrymës duhet të mos prek anvisrit që konsumojnë më pak se 800 kW në orë. Ndërkohë nesër me 5 prill, në ora 15 në sheshin Skënderbej, grupi Asnjë Cent më shumë protestojnë me dinitet dhe paqe kundër rritjes së çmimit të energjisë elektrike. Ne flasim me kryetarin e Odës Ekonomike të Kosovës, Lulzim Rafuna, për këtë çështje që unë çuditërisht e kam për herë të parë në studio. Mirë se erdhe kryetar. Mirë se u gjej. Si he? Mirë, faleminderit. Bizneset në Kosovë, në krizë, mirë? Jo mirë. Jo mirë. Jo mirë. Oh. Kanë shumë sfida, po përballen me shumë sfida, po mundohen me ja dalë. Përkundër gjithë këtyre sfidave, prap nuk dorëzohen. Cilat janë sfidat e bizneseve në Kosovë? Të sotmet po flas, me çka përballet sot një biznes? Po të sotmet janë me mungesën e investimeve publike, në kuptimin e projekteve kapitale nga ana e ekzekutivit. Dihet që ngritja e GDP-s përveç investimeve private konsumit ndikojnë shumë edhe investimet publike. Gjatë tyre 4 viteve asnjëherë nuk është shpenzuar 50% i të planifikurave të mjeteve për investime kapitale, për projekte kapitale. Gjatë tyre 4 viteve na ka marrë malli me pa një 10 kilometrash rrugë të përfunduar, objekt, qoftë parashkollor, qoftë qerdhe, qoftë po diçka që është kapitale. Më pas mungesa e politikave të freskimi, politika fiskale për me ndihmu bizneset që me kanë konkurrencë me vendet e rajonit, po pse jo edhe me vendet e Bashkimit Evropian. Qenit nën masa ndëshkuese të Bashkimit Evropian janë mjetet që na kanë me të bllokura mbi 300 milion. Shto këto tani edhe rritjen e çmimit të energjisë elektrike, për shkak se ZRE-ja ka sjellë një vendim me njëherë pas përfundimit të zgjedhjeve, pa konsultim me biznesin, pa i dhënë kohë mu përgatit biznesi, që me një qershor me kalu në tregun e hapur, dhe sipas gjitha analizave të kërkimeve që i kanë bërë bizneset, sot nëse dilet në tregun e hapur blejet energjia elektrike është 50 deri në 100% më shtrejt se që ka qenë deri më sot. Dhe shto këto tarifën tjerë nga administrata Trump që gjitha mallrat e Kosovës në që eksportohen në tregun amerikan do t'i nështrohen një tatimi doganor për 10%, këto e bëjnë më të shtrejt produktin kosovar. Halli jonë është më shumë të prodhimi, se dhe ashtu neve duke na mbyt importi dhe paramendoni me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, produkti kosovar, tregun e Kosovës do të jetë më i shtrejt se produkti importum. Dhe çka ndodh, do të bie kërkesa për produktin kosovar dhe do të rritet kërkesa për import. Dhe sot, kur po folum, kemi 6 miliard import, ndërsa ende nuk e kemi kap 1 miliardshin eksport. Domethënë, bilancin tregtar ne mbulojmë vetëm 17%. Kështu që këto janë shumë sfidat më e ka dhe shumë tjera, po këto janë ma A takoheni ju ndonjëherë me qeverinë, a diskutoni, a i tregoni të lashet, a i marrin parasysh ato, a keni komunikim se për ne qeveria është e paqasshme, si media po flas, po për juve? Edhe për ne është e paqasshme, është totalisht e mbyllur që 3 vite më shumë. A ka ndonjë arsye konkrete? Jo, asnjë arsye nuk e ka. E para qeveria, ministra, deputet, gjithë duhet me kuptu që janë në shërbim të biznesit, janë në shërbim të qytetarëve të Republikës Kosovës. Se kur thon janë në shërbim të biznesit, janë në shërbim të qytetarëve, se këtë shtet, këta qytetarë marrin paga prej biznesit. Dhe buxheti mbushet prej biznesit që paguajnë taksa, dhe 330.000 janë të punësuar, kosovar janë të punësuar në biznesin në sektorin privat, ndërsa 83.000 janë në sektorin publik. Po ata 83.000 që janë në sektorin publik, në mënyrë indirekte i marrin pagat prej sektorit privat, se sektori privat paguan buxhet taksat dhe ata pagën e marrin prej buxhetit shtetit.
Dhe asnjë shtet nuk është zhvillu pa biznes. Shikon administratën Trump çka bën për të mbrojtur bizneset e veta, për të mbrojtur produktet e veta. Dhe gjitha produkteve që vijnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës importohet ju ka vendosur tatim doganor. Vetëm që ta zhvilloj prodhentarin dhe të mbrojë bizneset e veta. Kështu që ne komunikimin e vetëm që e kemi me qeverinë, me ministrat, me ekzekutivin, janë përmes shkresave dhe përmes mediave. Na nëpërmjet Facebookut i marrim vesh. Cilat tash llogaritë kryetare që ne jemi njerëz që marrim vesh që është rrit çmimi i energjisë, rriten edhe çmimet e produkteve tjera, por nuk i kuptojmë arsyet, sepse nuk jemi në këtë fush. Pse vjen deri te rritja e çmimit rrymës prej 15%? Dhe a ka opsione të tjera vendi jonë mos me bo këtë rritje 15%? Arsyetimi i zyrtarëve të zyrejës, që është një organ regulativ i cili mirret me rregullimin e tregut të energjisë elektrike, është që çmimi i energjisë është rrit në tregun botror, ato që thojmë edhe na, po edhe ka pas import shtumë gjatë sezonit së dimrit. Dhe këtë pjesë, domethënë të rritjes, duhet të mbulohet nga rritja e fakturave të qytetarëve. Okay. A ka mekanizma për me mos mu rrit, ka shumë mekanizma. Cilë që? Do të mu vu në sistem në loj, ose do të mu vend në lëvizje qeveria. Ata do të me thirrë zëren. Me domos, okay. Ata do të me thirrë zëren dhe do të mu ullë me pa se si mund të ndihmojnë qytetarin, ose si mund të subvencionojnë këtë pjesë të rritjes së importit që mos mi angarku qytetarëve. Prap, ajo është para e jonja, po është në buxhetin e shtetit. Se ne duhet ta kuptojmë që energjia elektrike e qytetarëve të Kosovës pi rritet 2 herë, jo një herë 15%. 15% pi rritet ekonomive familjare, që ti ke me pagu për njësorin ton, 15% fakturën totale. Po të rritet herën e dytë nëpërmjet rritjes ose shtretimit të produktit. Po. Ne kemi me pas një ulje të standardit jetësor. Se ty dikon... pak e kemi pas, do të vazhdojmë, okay. A ka konsultime paraprake me një biznes që e pyet, qysh ose a ndikon kjo rritje, si mund ta lehtësojmë këtë rritje, a ka konsultime jo me odën tuaj, por po flas me odën e ekonomike të Kosovës, por po flas a ka pas me ndonjë biznes një takim direkt prej ministrisë me... Jo, ministria ka qëndru anash, e ka vënë lojë zërejn, dhe zëreja ka marrë përgjegjësinë dhe barrën. Edhe gjujtmet, edhe të sulmin, në emën të qeverisë ka marrë zëreja. Për shembull, shqipne Ministria e Ekonomisë e Energjisë. Ata nuk e kundërshtojnë rritjen, ata bili propozojnë që mu bë dhe disa bloqe dhe mu shpërnda barra të disa kategori të qytetarëve. Nuk ka pas konsultime dhe kjo ka qenë vërejtja më e madhe e biznesit, se biznesi nuk duron vendime ad hoc. Biznesi ka planin e biznesit që e përgatit afat shkurt, afat mesëm, afat gjatë. Dhe më afat shkurti është 1 vjeçar. Dhe gjitha kontratat prodhues tonë që i kanë lidhur, i kanë kontrata 1 vjeçare. Dhe tipi ndërhyn në brenda kontratës, edhe pi arrit çmimin e energjisë elektrike, dhe ajo detyrohet se çmimi i energjisë elektrike te biznesi është shpenzim operativ dhe drejt për drejt ndikon në rritjen e kostos së produktit, që më pas i bartë konsumatorit. Dhe çat moment që ti e njofton blerësin që unë rriti çmimin e produktit si rezultati ngritjes së çmimit të energjisë elektrike, ai hek dorë prej produktit ton. Dhe produkti jon të kurrët, prodhimi të kurrët në tregun e brendshëm, po shumë lehtë mujna me hup edhe tregun e jashtëm. Para mendoje ti mas 2 muajve që ke nënshkruar kontratën, pe njoftoni blerës në mënyrë hipotetike, po thoni gjerman, që blerës joti, edhe i thunë pe rriti çmimin e produktit, pa italian krejt, sa merr hiç. Thonë mos bëj gara me mua. A ka një datë kur do të hyjmë fuqi, a ka ligje tash që duhet më u kalu, a ku jemi për momentin? Ligji është i vitit 2017, kur si në atë kohë, është, si me thonë, është prolongu, nuk është implementu, u shty 2-3 herë, dhe zëreja arsyetot që ligji në fuqi dhe ju do të prej një qershori me kalu. Po edhe kushtet që i kategorizojnë bizneset se cilat duhet kalohet në tregun e lirë, nuk përkojnë me realitetin e sotëm. Ndoshta në 2017 një kont mira, po sot nuk përkojnë se është mbi 50 punëtor ose mbi 10 milion qarkullim. Dhe qofse më kishte leju një minutë, janë 1294 kompani që me një qershor duhet kalojnë në tregun e hapur. Prej tyre janë 761 kompani që kanë mbi 50 punëtor,
janë 318 kompani që kanë qarkullim mbi 10 milion dhe janë 215 kompani që i kanë mbi 50 punëtor dhe mbi 10 milion qarkullim. Dhe këto shqetësimi jonë më shumë të është të kompanitë 761 të cilat janë me mbi 50 punëtor. Ato kemi shumë start-upa që janë në tash janë në pikpyetje nëse ndodh kjo rritje. Rrezikohen. Shiko, ata ankesat që i kanë sjellë notë, na i kemi bardhë dhe ju kemi drejtuar qeverisë, kemi alarmuar edhe zyrën e kryeministit, edhe Ministrinë e Ekonomisë dhe Energjisë, edhe Ministrin e Tregtisë dhe Industrisë. Kemi alarmuar që këto janë start-upe. Është fakt që i kanë mbi 50 punëtor. Këto nuk e kanë qarkullim mbi 10 milion, si janë të vogla, janë hapat e parë, janë fillimet e para. Mirë pa i thotë, unë nuk kam as mundësi financiare, po as organizative në strukturë të brendshme për mu marrë me çështjen e bursat, se është punë e madhe që ti du të mi përcjell çdo në baza ditore, bursat, du të me lidh kontrata, paramendo me do në i kontest me një furnizues të energjisë elektrike të ne du të me njek në për gjykata, në për arbitrazhe, domethënë kërkon komplet një sektor në vete me pas, që është edhe ato një ekstra kosto. Dhe ato biznese arsyetohen, startupat arsyetohen që ne do të mbyllmi, se mas pari nuk dim si mu marë me bursa. A ka oda ekonomike një vlerësim të përgjithshëm të humbjeve që munden me i psu bizneset nga kjo rritje? Jemi duke punu me biznese sidomos prodhuese, i kemi 197 kompani prodhuese që i plotësojnë kushtet për me dalë në tregun e hapër, dhe ne kemi, si më thonë, kemi dhënë propozimin si odë ekonomike e Kosovës, se gjithmonë kur diçka e kundërshton duhet me pas edhe propozimin, nëse kjo nuk është e mirë, cila kishme qenë e mirë në kuptimin e zgjidhjes. Dhe kërkesa jonë është që kjo të vendoset limiti me konsum. Për shembull, së bashku me bizneset të caktohet një limit. Nëse të kalohet ky limit, atëherë ato biznese me dalë në tregun e hapër. Është fakt që veç Kosova ka me të fundit për mi vendos bizneset në tregun e hapër, por nuk i ka vendos për shkak se i ka rujt dhe nuk ka desh mi dëmtu. Ne kemi shumë vende, çak edhe Gjermania, po edhe vende të rajonit si Shqipëria, kur në moment që i kanë vendosur në tregun e hapër, kanë aprovu masa që i kanë subvencionuar dhe sot e kësaj dite i subvencionojnë, domethënë atë pjesën që paguajnë më shumë bizneset, se sa çmimi i rregullum ja subvencionon prej buxhetit të shtetit. Dhe ato nuk biznese nuk e ndin ngarkesën. Te na kime do në treg të hapër edhe Zotit ndihmoft. Shumë e shkurt, po. Tarifa e Shteteve të Bashkuara e përmende si kalimthi, por për Kosovën kisha dashur me ditë prej 10% është vendos dje, a ndikon keq për ne edhe cilat janë ato kompani që eksportojnë atje të Kosovës? A janë shumë? Nuk janë shumë. Dëshira jonë kish me qenë sa ma shumë që është e mundur, po me eksportu sa ma shumë, se kur eksporton sa ma shumë shteti qëndron shumë ma mirë ekonomikisht, kur importon ma shumë se sa eksporton, je shumë keq, edhe duhet me ndërmarr masa për me përmirësu gjendjen. Gjitha shtetet strategjie kanë zhvillimin e prodhimit, duke zhvillu prodhimin ki rritje qëndrueshme ekonomike, ki uljet pa punësisë dhe kështu me radhë. Na kjo padyshim që kjo do ta bëj produktin ton më të shtrejtë, se sa ka qenë deri më sot, bili sot është data 5 dhe sot hyn fuqi ajo tarif për 10% për Kosovën. Dhe kush janë kompanitë që eksportojnë shumë? Po janë disa kompani, ka këto 2 vitet e fundit ne kemi edhe antarë todës, bili kemi 2 kompani që janë shqiptar me prejardhje nga Mali i Zi, po që janë rrinë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanar ka themelu kompani në Kosovë, punojnë me metal dhe eksportojnë në Shtetet e Bashkuara, pasi kemi këto shtëpizat mobilare dhe kemi po kapri dhe deri me tani, qofse më me qujt, kanë pri, sidomos kjo pjesa e drurit, dyshekve, jastëgve, tekstili, produktet të tekstilit, këto janë ato 70% që kanë përbot të eksportit të produkteve tona në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe që duket se e prek direkt edhe kompanin Devoli Corporation, apo? E ka prek edhe pse, e prek drejt për drejt kompanin Devoli, Komoditën. E di që një numër i punëtorëve është largu në Gjakov, me sa kam informacion të fabrika. E prek edhe pse na kemi alarmu dhe shumë herët kemi kërku edhe nga qeveria që të përdor mekanizma lobues, fatkeqësisht jemi shteti vetëm që nuk kemi kontrata lobuese, nuk kemi kompani lobuese në Kongres dhe Senat. Unë duke qenë edhe udhëheqës i Odave të Ballkanit Perëndimor, ku pas rasmi po shtetet rreth tona i kanë 4 deri në 5 kontrata ose kompani lobuese në Shtetet Bashkuara të Amerikës që ju ndihmojnë bizneseve të veta, po i ndihmojnë edhe interesa strategjik të vendit të tyre.
Unë me është mendim jam i personal, po të kishëm pas një kompani lobuse atje, besoj që neve nuk na u kish vendos, për arsye se kur ju vendosu tatime doganore, është marrë për bazë deficiti tregtar. E Kosova me Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk e ka deficitin. Në fakt ka suficit me neve. Ne më shumë importojmë për Shtetet Bashkuara të Amerikës se sa eksportojmë. Ka qenë viti 2022 kur e kemi mri pikon, për shembull kur për herë parë kemi kap 136 milion eksport, në vitin 2023 kjo shumë ka rënë në 106 milion, ndërsa në vitin 2024 kemi rënë në 40 milion. Ndërsa importi në vitin 2022 është 71 milion, në 2023 është 106 milion dhe tani kemi rreth 107 milion. Domthonë importi është duke na urrit për Shtetet Bashkuara të Amerikës, kurse eksporti është duke na ra. Po ta kishim pas një kompani lobuse, unë jam shumë i bindur që nuk na u kishin vendos kjo taks, se është çaq e vogël edhe produktet tona nuk e prishin as tregun amerikan, as nuk kanë asnjë ndikim atje. Siç e tham, këto produkte më shumë janë që shqiptarët tonë që në Amerikë i tërheqin, edhe i ndihmojnë prodhuesve tonë për mi ekspozu pak këto produkte që kemi në tregun e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Mirë po, ne dje gjatë të tërë ditës kemi bë kërkesë edhe më herët në gjaj qeverisë, e pam që edhe presidenti ja bëri kërkesë dhe mbështesëm edhe kërkesën e presidentës që dhe Shtetet të Bashkuara të Amerikës, madrave që prodhohen atje të hiqet tatimi doganor dhe ato madra të lirohen tërësisht nga tatimi doganor. Do të ishte një mesazh. Kreuja kës më sa e di ka kërku që me u largu komplet kjo tarif. Kjo do të ishte një mesazh tepër i mirë, po do të ishte edhe një mundësi ku mund të shfrytëzohet me pas Kosova, duke ditë që na jemi populli dhe shteti më pro-amerikan, do të ishte një mundësi shumë e mirë për kompanitë amerikane që kanë sfida tani në vende të ndryshme për më ardhe mu vendosë në Kosovë me produktu, qeveria do të me konë kuptim pozitiv, shumë agresiv, me lobu, mi sjell në Kosovë, ku kishin mund me prodhu në Kosovë. Ende se kemi formu qeverinë. Shpresojmë ta kemi sa më shpejt. Kosova nuk e ka. Shumë shpejt kena mi pas shumë të po. Kryetar, po du me përfundu me SBA-n, me fol pak edhe për disa lajme të mira, nëse janë të mira. Krahasu me oda tjera, çush jemi në rajon po flas, si teren, si biznese? Si biznese, bizneset e Kosovës janë bizneset më të lakmume për me bë biznes. Janë më korrektet në rajon, po folim me bizneset e Bashkimit Evropian. Unë kam kërkesa të përditshme, prapë theksoj se duke qenë edhe udhëheqës kryetari odave të Ballkanit Perëndimor, që është një mekanizëm që ka lind për procesit Berlinit, ka kriju ish kancelari Angela Merkel dhe tani mbështetet edhe nga qeveria gjermane dhe nga Komisioni Evropian dhe kam takime shumë të shpesha edhe në Komision Evropian, po edhe në Berlin. Bizneset e Kosovës janë më të kërkurat për të bërë biznes. Por çka duhet ne me bë? Duhet ju krijojmë kushte. Për shkak të korrekcisë që e kemi? Korrekcisë, kualitetit, kemi produkte, unë ju mbefasu, më edhe më ka ardhur keq se për pozitave të mia që kam pasur me herët në institucione publike, s'kam pasur mundësi që të vizitoj ato biznise dhe të shoh cilësinë e produkteve. Mirë po jam befasu kur kam pasur që produkti jon i bën konkurrencë një produkti në një shtet caktuar, siç është Kroacia për shembull, ku ai produkt prodhohet që 100 vite në Kroaci dhe është brand i njohur evropian. Kurse produkti jon i bën konkurrencë tani pikërisht në Zagreb, në Kroaci. Dhe kjo më ka bërë mundi shumë krenar edhe duhet më rujt këto biznese, duhet më ndihmu këtyre bizneseve. Por ne nuk mund t'i ndihmojmë me ditë. Në mënyrë strategjike duke u mbyll si shtet, duke u vendosur në sanksione të Bashkimit Evropian. Ne duhet luftojmë dhe duhet t'integrohemi. Vetmi shtet në Ballkan që i konvenon integrimi dhe që duhet integrimi është Kosova. Se jemi treg shumë i vogël dhe për më bë atraktiv për me ardhur një prodhues, një brand i njohur evropian ose botror, ne duhet t'ja dëshmojmë atij që ai mundet me eksportu me prodhu në Kosovë, po me eksportu kudo në vendet e rajonit pa asnjë pengesë, qoftë administrative ose jo administrative. A ka ra eksporti nga Serbia, kryetar? Eksporti me vendosjen e masës ndalesës nga qeveria e Republikës Kosovës. Se ne duart trokasim edhe ato vendimet mira të kësaj qeverie që jo mbotu e di që ne kemi qenë konsumator, ne fajtor, konsumator të produkteve serbe. Do të me qenë sinqert. Sinqert, unë nuk mira me politik. Absolutisht të dy jemi apolitik besoj. Unë po. Edhe kom thënë edhe në media po apolitik. Po e kom thënë edhe për herë parë. Ne duhet të kemi shumë kujdes kur marrim vendime të tilla. Nuk ne mas pari duhet si shtet tregojmë që jemi serioz. Në momentin që nënshkruajmë një marrëveshje që do të ketë tregti të lirë, nuk guxojmë mënyrë të jashtme me vendos. Edhe mos harrojmë, unë kom pas isha takim në qeverinë gjermane pikërisht për këtë ndalesë. Dhe ma kanë bërë të qartë që në Serbi si më thonë, kompanitë gjermane janë numër 1. Ka numër ekstrem shumë të madh kompanive. Për një vetë, Serbia qarkullim me kompani gjermane ka bërë rreth 6 miliardë.
6 miliardë qarkullim. Gjithë ata janë prodhues gjerman. Edhe tani po ta dëshmoj këtë. Për shembull, se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Serbisja kanë vendosur taksën doganore 37%. Kosovës 10, atyre 37%. 37% se pikërisht janë çdo kompanitë e huaja, gjermane, italiane dhe turke, të cilat prodhojnë Serbi dhe kanë eksportuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërsa nuk ka importu për Shtetet e Bashkuara të Amerikës produkte. Më shumë kanë eksportu se sa kanë importu. Dhe ma kanë bërë të qartë qeveri gjermane. Zoti Rapuna, këto kompani janë gjermane, qeveria gjermane i qëndron mbrapa. Ne kemi nuk ma ktheve përgjigjen çfarë. Ne kemi ndihmu shumë, ka fillu mu rrit eksporti. Me hjekjen e ndalesës, ka fillu mu rrit. Tash ka fillu prapë mu rrit. Po, ka fillu mu rrit. S'kena bukur gjobë, domethënë. Po jo, veç e kemi dëmtu vetëm. A është rrit nga Shqipëria? Nga Shqipëria ka rritje. Ka rritje, po, edhe kjo më bën mundi mirë, pasën mas Shqipërisë Maqedonia e Verit, falë edhe kompanive shqiptare që i kemi në pjesën e Maqedonisë që veprojnë, por këto ta përfundoj që ma kanë bërë me dje qeveria gjermane që ne në Kosovë kemi kontribu prej vitit në 99 dhe kemi ndihmu zhvillimin. Edhe nëse kompanive gjermane ju ndalohet me eksportu mall në Kosovë, atëre po na ndalohet neve si Gjermani. E kështu si qytetari i këtij vendi, se unë e zëshëm e kam thënë, pse duhet na me pas ndalesa të mallrave kur jemi njerëz normal me vetdije, të rritur, edhe mos me ble kur shkojmë në market. Pse duhet me pas një ndalesë ne për mos me edhe me e bërtit? Nuk do të me pas ndalesë. Po them, shteti i Kosovës nuk mund të mu zhvillu me ndalesa. Shteti i Kosovës mund të mu zhvillu vetëm i integrum dhe brenda këtij tregut. Nuk mund është sot me sjell në investitor. A di çfarë më thonë mu? Çose ne vëmë investu në Kosovë për 1 milion konsumator, 1.6 sa na kemi dalë. Thotë unë do të më prodhu 2 ditë mujt edhe 28 ditë do të më nejt. A mund është ti me garantu mu që unë mëj me eksportu në Beograd, mëj me eksportu në Tiranë, mëj me eksportu në Podgorica pa asnjë pengesë. Edhe për këtë arsye ne duhet me luftu mos me pas pengesën. Jem shtet i ri, jem shtet energjik, kem nevojë shumë. Një rjet i madh i marketeve u diskutu për 1-2 vjet po më duket, a mos më shumë se po vjen Kosovë. Çka ndodhi që serdhe dhe iku? Nuk kem asnjë lajm. S'keni pas asnjë takim me ta? Jo. Kanë qenë vetëm lajme. Okej. Unë s'kum rri mu taku me ta, ata s'kanë si taku me mua, nuk e di ku janë as. Pse investon një kompani e huaj në Kosovë ose pse largohet? Meqense ju jeni vazhdimisht në kontakt. Unë e di që jemi taku dhe ju keni edhe kompani të huaja me kosovare që i takoni, i bashkani, lidhin bashkëpunime shumë të mira, falë odës ekonomike. Ndaj më trego pse një kompani e madhe vjen Kosovë, e shet terrenin, vendos ose jo me investu. Por, shiko, Kosova ka një vend strategjik, është një udhkryq shumë të madh që e lidh edhe Evropën, po i lidh edhe vendet e Ballkanit. Ne kemi një infrastrukturë rrugore shumë të moderne. Infrastrukturën ligjore kemi më të mirën në rajon. Kemi këtë rregullore të BE-s të adaptuar. Kem sfidat e interpretimi, mirë po si ligje, si rregullore janë në harmoni me ligjet e Bashkimit Evropian. Politika tatimore i kemi më të ultat në rajon. Kemi një fuqi punëtore shumë të re ende, hala edhe pse po plakmi, po na rritet ajo mosha mesatare e vjetërsisë, mirë po prapë qëndrojnë shumë më mirë se sa vendet e rajonit. Edhe nuk është shumë e shtrejt, edhe janë të mirë të edukum. Për shembull, ne kemi deficit në tregtime madrat, po me shërbimet kemi suficit. Falë këtyne 3 javë dhe 3 javë, edhe sot i ki dizajnerat e ri, të cilët piveshin yjet botërore dhe pe identifikohet Kosova përmes tyne. Këto janë ato që e bajnë Kosovën atraktive për me investu. Çka duhet me bërë? Ne duhet punojmë çdo ditë me bërë reforma edhe mi u qëndru mbrapa bizneseve në kuptimin e mbrojtjes investimeve tyre, sidomos bizneseve të mëdha, po edhe kërkesa më e madhe e tyne është që mi u mundësu që ato mos me pas një problem me eksportu mallin jashtë. Qoftë Serbi, qoftë Malzi, qoftë Maqedoninë e Veriut, qoftë në Bosnjë, komplet Ballkanin. Dhe e dyta që ka shumë e rëndësishme që qeveria do të mu angazhu dhe diplomacia ekonomike në fakt që nuk shihet një gjurmë se kalon që 4 viteve. A kemi na diplomaci ekonomike ose konsulent ose lobust që përmendëm më herët për SBA, a ka shteti jonë? Jo, nuk kem, fatkeqësisht në ambasadë ne kemi thënë është ambasadori me 2-3 vjet staf, as sa kom dëgjuar se LMO konsulenta ose atashe ekonomik ose me angazhu odën ekonomike.
si që angazhojnë vendet e rajonit, nuk këtu të na nuk funksionon këtu të na. Termatria. Po, nuk funksionon këtu të na. Na si odë ekonomike jemi të punu shumë gosh me shumë oda të Bashkimit Evropian, jemi duke i mundësu bizneseve tona me taku partner evropian. Me sa e di keni nënshkrua dhe memorandume, keni lidh biznese, ta mbyllim këtë bisedë me lojnë të mira. Jemi edhe pjesë e odave evropiane, Eurochambers, jemi edhe pjesë e odave botërore dhe kështu kem takime çdo muaj nga një delegacion të bizneseve të huaj sjellëm Kosovë. Qëllimi është që edhe t'i takojnë bizneset tona që të gjeni partneritet bashkëpunimit, po edhe ta shohin Kosovën që nuk është një vend i luftës, një vend i krizës, po është një ambient shumë miqësor për bë biznes. Kem punë shumë, oda ekonomike është në dispozicion të institucioneve të vendit për me ndihmu, me asistu 24 orë në 7 ditë të punës. E di që është pak me fol për bizneset, për ekonomin, për odën, kaq minuta sa i kishim dispozicion, por besoj shumë që me të pas ma shpesh ta shetutje në studio, e sidomos për lajmet e mira, për biznesin, për zhvillimin e bizneseve tona këtu dhe jashtë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi që të pata në studio, kryetar.